Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot së bashku do të fillojmë të njihemi me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe. Alfabeti i gjuhës shqipe ka 36 shkronja. Sot do të njihemi me shkronjën e parë, me shkronjën A. Nga grafiku i saj ju mund ta njihni pra edhe nga gjuhë të tjera që dini, por kujdes tek shqiptimi sepse në gjuhë të tjera ajo shqiptohet ndryshe. Kemi dhe tek teksti një figurë, pra një fjalë që fillon me shkronjën A, cila është fjala arushi. Le të mendojmë së bashku me mësuesen të gjejmë edhe një fjalë që fillon me shkronjën A, ose në trupin e tyre kanë shkronjën A. Fjala anije, akullore, abetare, atdheu, mami, ana, artani, e fjalë të tjera të mund të mendojmë dhe të gjejmë. E të dëgjojmë së bashku me mësuesin tek libri digital fjalët që kemi dhe me etiketë tek figura tek teksti dhe më pas do t'i përsërisim së bashku. Abazhur, mami, lamp, oxhak, arba, divan, arush, arbeni, babi, aeroplan, raft, karige, vazo. E të përsërisim së bashku me mësuesin dhe fjalët me etiketa që sapo i dëgjuam, fjalët të cilat fillojnë shkronjën A ose kanë në trupin e tyre shkronjën A. Lambë, mami, abazhur, arba, oxhak, arush, divan, babi, aeroplan, raft, karike, arbeni dhe fjallon vazo, praja dhe ku i kemi tek figurat e këteksti. Fjallë që fillojnë, ose në trupin e tyre kanë shkronjën A. Tek ushtrimi një, mësuesi apo i lexon fjallët, ju do të gjeni dhe do të numëroni sa shkronja A, pra kanë fjallët që do të lexojmë A të madhe të shtypit, ose dhe shkronjën A të vogël të shtypit. Pra, mësuesi apo fillon, kemi fjallën ar, e kemi të rrethua shkronjën a, arbeni, pra një fjallë pra që fillon me shkronjën a, akullore, rrethojmë shkronjën a, dhe kështu ju të vazhdojnë të këfjallët e tjera që mësuesi do të ledzoj arush, anije, alfabet, aeroplan, raft, mami, autobus, arba dhe fjalla ananas. Qëfar vëmre, këtu kemi fjallën arbeni dhe arba që janë shkruar me shkronjën e madhe të shtypit. Sepse janë emra njerëzish, ju mund t'i dini dhe në gjuhë, në shkollën dhe vëndi ku jetoni, që emrat e njerëzve i shkruajmë me shkronjë të madhe. Edhe në gjuhën shqipe, pra emrat e njerëzve i shkruajmë me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2. Si pas modelit, në ndimojmë edhe figurat e tekstit të kuptojmë fjalë nëse nuk e dim kuptimin, pra, duke plotësuar fillimisht në fillim lartë me shkronjën e madhe të shtypit dhe poshtë me shkronjën e vogël të shtypit. Atëherë na formohet fjala abetare, akullore, aeroplan dhe fjala ananas, pra duke plotësuar me A të madhe dhe A të vogël të shtypit, na formohen fjalët dhe na ndihmojnë dhe figurat. Te pjesa e gramatikës. Mësuesi apo lexon fjalit dhe më pas do t'i diskutojmë së bashku. Kush është ky këtu? Ky është babi. Kush është kjo këtu? Kjo është mami. Çfarë është ky këtu?
Ky është divan. Çfarë është kjo këtu? Kjo është karrige. Pra, çfarë do mësojmë sot në gjuhën shqipe? Do mësojmë të bëjmë pyetje me këtë fjalën kush, pra me për emër pyetës kush dhe çfarë? Çfarë vëmë re? Pyesim për njerëzit, pra këtë fjalën kush e përdorim kur pyesim për njerëzit. Kush është ky këtu? Ky është babi. Çfarë na është cila fjalë është përsëritur në të gjitha pyetjet që mësuesja lexoi? Është përsëritur dhe fjala këtu. Pra, po mësojmë, pra do ushtrohemi të bëjmë pyetje për dikë ose për diçka, për një sen që e kemi afër. Atëherë përdorim dhe këtë fjalën ky kur e kemi afër. Kush është ky? Ky është babi. Pra, kur është djalë apo kur është burrë, për gjinin maskullore do të mësojmë. Dhe kush është kjo? Pra, përdorim të fjalën kjo për mami, kjo është mami. Pra, kur është vajzë apo grua, pra do të mësojmë pra për gjinin femërore. Gjithashtu, kur duam të pyesim për sende, për objekte, përdorim të fjalën çfarë, për emrin pyetës çfarë. Çfarë është ky këtu? Ky është divan. Pra, divani përsëri do të mësojmë që është në gjinin maskullor dhe prandaj përdorim të fjalën ky që tregojmë, pra për emra që tregojmë, dhe çfarë është kjo për fjalën karrige, do të mësojmë që është në gjinin femërore, përdorim pra këtë fjalën kjo. Ju mund t'i krahasoni, çfarë pyetje bëni në shkollë, pra me në gjuhën e vendit ku jetoni, duke i krahasuar dhe me pyetjet që ne bëjmë, pra që po mësojmë në gjuhën shqipe. Le të ushtrohemi duke përdoru pra këtë fjallë kush dhe çfarë, duke krijuar pra dhe dialog të thjesht. Kujdesi tha mësuesja, këtë fjallën kush kur pyesim për njerëzit dhe fjallën çfarë, pra bëjmë pyetje me këtë fjallën çfarë, me për emrin pyetë çfarë, kur pyesim për sende për objekte të ndryshme. Ja të ushtrohemi edhe ne, kush është ky, duke përgjigjur dhe me fjallit të plota, ky është Arbeni. Kush është kjo? Pra pyesim me fjalën kush. Kush është kjo? Kjo është Arba. Kjo është Ana. Çfarë është kjo? E shohim dhe nga figura, si do përgjigjemi? Kjo është lule. Kemi përgjigjen këtu tek teksti dhe ne do të bëjmë pyetjen. Ky është kompjuter. Atëherë, cilën fjalë do të pyesim? Çfarë është ky? Ky është kompjuter. Gjithashtu edhe ne mund të ushtrohemi të bëjmë pyetje përgjigje duke përdorur dhe fjalët që ne mësuam që lexuam tu tek figura. Thamë gjithmonë pyesim me ky dhe kjo e përdorim kur i kemi këtu, pra i kemi afër. Çfarë është kjo? Kjo është karrige. Çfarë është kjo? Kjo është vazo. Çfarë është ky këtu? Ky është aeroplan. Kush është ky këtu? Pra kemi Arbeni. Ky është Arbeni. Pra, kështu mund të bëjmë pyetje përgjigje me dialog të thjeshtë. Pra, çfarë mësuam sot? Sot u njohëm me shkronjën e parë të alfabetit të gjuhës shqipe me shkronjën A. Shkronja A është zanore, kujdes në shqiptimin e saj, sepse shkronjën A nga grafiku ju mund ta dini edhe nga gjuhë të tjera, por shqiptimi ndryshon, pra shqiptohet ndryshe. Dhe tek pjesa e gramatikës, ne ushtruam të bëjmë pyetje me fjalën kush, pra për njerëzit, dhe çfarë, për sende, për objekte të ndryshme, kur i kemi afër, pra duke përdorur dhe ky dhe kjo, pra kur tregojmë. Dhe ushtruam dhe ne të bëjmë dialog të thjeshtë. Në fund, mësuesja do ju thotë një gjegjës që ka edhe lidhje me, pra me shkronjën që ne mësuam sot. Zogi madh me bishte kra, kur si lëviz ata? Çfarë është? Fjala që do të gjeni fillon me shkronjën që ne mësuam sot. Pra, zog i madh me bishte kra, kur si lëviz ata? Është aeroplani. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.